dhe shkojmë në Start All Programs dhe hapim Microsoft Sql Server 2014. Në pas bëj connect dhe në database do shkoj dhe do klikoj me të djathtën e mouse-it dhe do zgjedh New Database. Vendos një emër database, vendos Matura 2007, sepse kam 2 tabela në Excel që do t'i marr dhe do t'i përdor për tabelë dhe për punuar me queryt. Po shkoj në table dhe para se të shkoj në table, kam të dyja tabelat në desktop që kam nxënësi dhe nxënësi ka të dhënat e tij, emër, ID-n, datën, klasën, gjinin. Ndërkohë, këtu kemi edhe ID-n e çdo nxënësi dhe notat për katët e tyre me lëndët. Por po të shikojmë nuk kemi të dhënat e emër mbi emër. Puna jonë është ti vendosim si tabela dhe ti bëjmë relationship, ti lidhim. Atëre, fillim fare po kalojmë në table. Po ta kemi 2005 do dali opsioni New Table. Atëre, po marr copy paste kokat e çdo tabele, kokat e çdo fushë, dhe po bëj paste. Copy-n bëni me Ctrl+C, kurse paste-in bëni me Ctrl+V. Atëre, emri fushës së parë është ID nxënësi, tipi është integer, do të thotë numri plot, dhe vendosa primary key, si qelës primar. Emri dhe tipi është varchar. Po të shikoni, keni një pjesën e nulls, do thotë që nëse ti e ke të çekuar këtë pjesë, do thotë që ti ke mundësi ta lësh edhe bosh vlerën. Pra, pasi të bëni copy paste, do ketë këtë lloj pamje. Pjesa e tabelës së ndërtimit të kokave. E save-ojmë këtë dhe emrin e tabelës e vendosim nxënësi. Po japim OK. Pra për momentin kemi krijuar vetëm kokat e tabelës. Nëse ti do të shfaqësh tabelën, bëj një refresh. Dhe më pas, nëse ke të 2005 do bësh open table. Nëse nuk e ke të 2005 e ke të 2014, bëj edit. Më pas, tabela është bosh. Kliko tek rreshtën e parë dhe pjesa e yllit dhe të selektohet komplet rreshti dhe më pas shko tek pjesa e sipërme. Okay. Dhe bëj copy paste. Pra duhet të shkosh nga rreshti 2 dhe poshtë. Pra duhet të selektosh të gjitha të dhënat. Atëherë bëj copy, pra kopjoj të dhënat në toolbar, ose bëj Ctrl+V ose bëj edit paste. Pra ka disa mënyra. Atëra bëra paste-in e saj, presim sa të bëhet pjesa e loading, të vinë të dhënat nga Excel-i. Okay. Për të marrë të dhënat, ne mund të përdorim edhe pjesën e importit, por një moment tjetër do ta shpjegojmë këtë gjë. Atëra, merrem me ndërtimin e tabelës së dytë. Atëherë shikojmë të gjitha kokat e tabelës së dytë. Atëherë po bëj copy paste, pra kopjoj ID-n e nxënësit, copy. Tipi është integer, dhe më pas bëj primary key. Pra këtë fushë po vendos primary key. Përsëri copy paste të gjitha këto, pra lëndët janë varchar, kurse notat do jenë të tipit integer. Të tipit integer sepse janë numrat e plotë. Nëse ato do ishin nota me presje, do t'i vendosin double ose float. Atëherë pasi kemi bërë plotësimin e tyre me copy paste, e save-ojmë me emrin zgjedhjet. Pra vendosim emrin e tabelës zgjedhja. Pas bëjmë refreshin që të reflektohet aty dhe klikojmë me të djathtën e mouse-it, bëjmë edit top. Përsëritim një të gjë, pra selektojmë tek rreshti i parë, të selektojmë të gjitha dhe shkoj në
sipërfare. Pra, e çoj kursorin lart dhe kopjoj nga rreshti 2 të poshtë. Pra, bëj selektimin e objektit. Dhe më pas bëj CTRL-C dhe CTRL-V. Edhe bëj paste. Edhe paste mund ta bëj me anë të toolbarit të shfaqur aty. Edhe presim sa të bëhet ngarkimi. I mbyllim. Tani bëjmë relationship midis dy tabelave, pra të bëjmë lidhje midis dy tabelave. Lidhja që do jetë një lidhje 1 me 1. Atëherë po japim yes. I selektojmë të dyja tabelat, pra me add, dhe më pas close. Shkojmë tek ID-a, pra tek Chelsea, ku kemi, me drag e tërheqim dhe kalojmë tek tjetra. Bindemi që kemi këtu pra zgjedhja është ID dhe nxënësi ID. Më pas, OK. E mbyllim këtë dhe japim yes. E lëm me këtë emër me diagram 0 dhe yes. Tani nisim nëse do jetë nevoja, pra po i japim këto të dy tabelat dhe në pjesën columns shikojmë pak kokat e disa fushave. Dhe tani të përdorim pak pjesën e query select, pra të selektojmë të dhëna nga tabelat tona. Atë shkojmë në një query. Në fillim fare po marrim pjesën e selektimit vetëm për një tabel. Atë shkruajmë select. Fjalën select mund ta shkruash ose me të vogla ose me të mëdha. Atë select po vendosim emrin e fushës, emrin e tabelës, pra nxënësi, pik emrin e fushës. Thotë që nxënësi është tabela, kurse pik emri është fusha. Pra selekto këto dhëna. Çdo fushë ndahet me presje midis tyre. Atëherë nxënësi pik mbi emri. Pra nga tabela më selekto këto dy fusha. From nga cila tabel? Atëherë bëhet fjalë për nga tabela nxënësi. Atëherë shtypim F5 nga tastiera ose ekzekutimin. Po të shikojmë, na kanë dalë këto outpute. Pra për emër dhe mbiemër për tabelën nxënësi flasim. Nëse ti do të bësh diçka tjetër, të shtosh, ndaje me pikpresje dhe nëse do të përdorësh një selektim tjetër. Pra nuk është të thënë që ta fshish ato të parën. Pra mund t'i shtosh aty. Vendosjen e fushave ne mund t'i marrim edhe me drag and drop, pra me tërheqje automatikisht. Atëherë në momentin që u fshi ajo, pra klikoni jashtë dhe bëj presje. Zëm sikur mora ID-n e nxënësit, emrin, mbiemrin, ose po marrim datën dhe një fushë tjetër, marrim klasa. Nga kush bëhet fjalë? From nga tabela nxënësi. Atëherë, po të jap ekzekuto, shikoj që më dalin dy outpute. Outputi i parë është për pjesën e selektimit të parë, kurse tabela e dytë, nëse ti e selekton dhe bën ekzekuton, ajo ekzekuton vetëm query-n që ti ke selektuar. E pam këtë moment, e shikojmë një shembull tjetër. Pra selekto. Përdorim të selektojmë, të shfrytëzojmë tabelën tjetër. Atëherë po i marr me përsëri me drag. Dhe po marrim disa notën. Dhe po marrim një po lëmë kaq. Dhe from emrin e tabelës që janë këto fusha. Atëherë from zgjedhja. Po e selektoj. Atëherë dolën pra gjithçka. Në momentin që kemi bërë këtu, nuk kemi vendosur asnjë kriter asgjë, vetëm thjesht kemi bërë selektim. Pra s'kemi përdorur pjesën e where-it. Marrim një shembull tjetër.
Atëre nxënësi pik emër, presje. Nëse duam të shfaqim më shumë se nëse doam të shfaqim të dhënat që janë nga dy tabelat. Për shembull, emër, nxënësi pik emër dhe nxënësi pik mbiemër dhe nxënësi pik klasa. From. Nëse dua të atëre klasa përdorim këto gjëra. Pra nëse dua të shtoj disa fusha të tjera. Atëre from nxënësi, inner join, zgjedhja. Pra nxënësi dhe zgjedhja janë të dyja tabela. On nxënësi pik ID nxënësi është e barabartë me zgjedhja pik ID nxënësi. Do kur keni dy tabela dhe duam t'i lidhim ato midis tyre, pjesa e from do jetë emri i tabelës, inner join, emri i tabelës tjetër, on, dhe kur janë të barabarta pjesët e ID-ve. Çfarë thot select yll? Select yll do thotë që nga tabela zgjedhja selektoj të gjitha. E shikojmë këtu. Atëre select yll. Select yll do thotë që nga tabela nxënësi dhe zgjedhja selekto të gjitha fushat. Por momentin që ti i thua selekto të gjitha fushat, shikoni që ka dhe fusha që përsëriten dy herë, për shembull, siç është në rastin ID nxënësi. Të pjesa e selektimit ti mund të vendosësh fushët përkatëse për emrat e kokave të tabelës që ti kërkon. Nëse ka vendosur vetëm emrat e tabelës nxënësi, ne mund të shtojmë dhe koka tabelës zgjedhja. Për shembull, siç mund të jetë lënda Z1 ose lënda Z2. Po shtoj diçka tjetër. Po shtoj pjesën e where. Nëse dua të gjej nga tabela nxënësi pik emri personi që ka emrin Elisa. Atëre, where nxënësi pik emri në thonjës teke vendos shkronjën. Pse vendos shkronjën teke? Sepse Elisa është e një tipi string, pra e një tipi tekst. Dhe teksti në pjesën e SQL-s është me një thonjës, kurse në akses është me dy thonjësa. Ja. Do thotë që nga tabela nxënësi dhe zgjedhja më selekto personin që ka emrin Elisa.